Eni, ti je në të njëjtën kohë tezi e Julit dhe Halla e Albanës. Po, i ke pikë të dobët, që të të dy. E boni si rus. Albiano. Shfluar gjendë. Qa do bejmë në shi? Oh. Juli, Eni është tezi e jotën. Si e... Është Albano, Eni, po Eni është Halla jote. Ti nuk do që ajo të mërzitet me ju. Po si jemi teze, mjësardet me teze. Si e Halla? Unë e kam Hallor, qa teze thua? Unë e kam unë teze, ti e ke Hallor. Unë e kam Hallor, ti e ke teze, unë e kam Hallor. Hajde në qunje, hajde. Unë e kam teze, po ti e ke teze, po ti e ke teze. Unë e kam Hallor, unë e kam Hallor, ti e ke teze, që ke teze. Tashmore, tashmore. Hajde këtu. Ej, zotimo, budala. Po qar keni këshu, qar keni këshu? Jo, ma, zemi, mirë. Si jemi shdukur fare, një raz, vinit më takoni, a si... Po ti s'na, ti gjenë më sartitit, feqe, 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 feqe. Po që shkjo të ashti, unë ju dua ka që fort, edhe ne më të dua më Halla. Po hajde nga i qik. Po kur erde? Po pse zvini nga i qik? O teze, i rekt ne nga palatit me shqijita kur erde? Jo, ma, tërë bashkë palatit me shqijita, se na për ato punimet të bëjnë në azere, dhe këtë në shumë nga zoku zire, zik se s'kam dhe palatit me shqijeta. Po kërë nga palatit me shqijeta, mu se mi kërë nga zoku zita. Po kërë nga palatit me shqijeta i rash. A ma, atë shiko, mos u zise, na fundë, na vetë me sotë. Jo, si jemi da të barë njështë. Bëj një kafe, pëzë stime. Po bëj, dhe gjo, unë e kam gane babaj, dhe kam halë, kam motën babaj, t'i ke motën mamas. Bëj një kafe t'i jo dërbarë, se shkam shumë në zetë. Po bëj moti një kafe t'i zhë. Po bëj një kafe mra. Po pëse mos t'erit dajo a ujtë dhe i bëra unë kafe. Asin gjithë i bëre. Po ta bëj unë kafe në t'ashti, unë që vip mësafire. Na, halë, jo t'i lutëm, nëse bëj unë. Vetëm ti mo na bëj gjyqa, man, se na ka arderi këtu. Na ke bërë dalim ato gjyqet shumë. Në një bomë një vetë u në mbaruar për avokat. Si e do kafen? Si e do kafen? Me pak. Me pak. Aman, mos ta mi që muritët më bërë gjithë të quna, aman. Po se ki qenë njërë, mirë ki qenë. Ja, shtu, më të lodhë. Po që bëtë andej, andej nga. Nga emisioni e këti. Kafe me pak. Ta bërë ashtu tekstualisht, mi që mësuar me dokumenta, me gjera. Albano, po pëse e bërë, po pëse e bërë këshu vijë. E, po pëse e bërë këte e bërë. As një kafe më? Po qa bërë, se më qa bërë ashtu si që? Qa bërë? Më mirë që kështë aftuar jashtë, ju kështë aftuar jashtë, kështë në pirë një kafe jashtë. Po jema se e zhjithë me këtë, po mima ti, debilje ti, shumë atrajton tezën ti mua. Po ti pëse ti shumë atrajton halën, po qa bërë një kafe ti më shumë, ti do, ti qike budalare. E, drejsh mua, po tezja ime herë vjerë. Po dhe halla ime njerë vjerë. Jo, po tezja ime vjerë njerë. Jo, halla ime vjerë njerë. Po lërë, hajtë atë ndërmjetësojmë. Jo, më qëtë ndërmjetësojmë. Jo, ndërmjetësojmë shikë. Më qësë e këtu zhjitë e fare, vetëm gjyqe më në bama. Jo, më qësë e këtu teze, të ti themi të sa gjirat vërteta. Albano, pa pritur, këtë një qëtë më ka shqitur shpin time. Tjetër, më ka shqitur shpin dhe më mora këtë shpin dhe ka marë prapë me vete. Këtë më ka shqitur shpin. Po kë shpin mu? Shpin mu. Albano, e vërtet kjo? E para, nuk e kam Albano se mora një, me thani mua betë që si jam Albano. Që më në bi. Kur e ndrove emrin ti? E ndrova, dhjo në biu në shi. Në biu dil pjetë këtë duar si se me që kemë artu në zysht. Dil pjetë këtë duar, në biu nuk e shuri keqë. Jo, si shuri keqë, po më kështë shpinë. Jo, jo, dhjo mua. Po mirë, më pëse s'më ke thërë mua. Jo, jo, zonjani ku të shumë. Zonjani ku të shumë, dhjo mua, zonjani. Zonjani, dhjo në biu në shi. Në biu pjetë këtë duar, në biu nuk e shuri keqë. Në biu e shuri mirë. Pjetë më thonë gjithë, më kam pasur një aktivitet kulturore aty në andetit. Kisha një bunker, vinin turist nga terë, nga terë anë e botës, terë anë e botës, vinin pjesë në turistat mua. Thoshin, o ne bi, herë, thë, gjo, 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 zë njajni. O ne bi, thoshin mua, herë, thë shau. Kur do bërë kjo rruga, s'di gjerë, laj, thë shau. Se vinin pjesë një, o ne bi, herë, thë shau. Kur do bërë rruga, s'di gjerë, thë shau. Dino, tërë, pëse përkisht Ky mori me mori telefon mua. One bim tha. Hej thash. Po. Prit, gjë me vëmendje. One bi. He. Dhe ju le do të lëm shpinë. Po? He? I thash shumë, po? Në shpinë mua, mirë, ma lanë. Ma lanë qeshë e shpisë këmua. Po, të lanë qeshë në shpisë, jo të ashesë. Po, një sekundë, vashit. Qeshë e vërteta, unë të thash, në biu se shë suni keqë, se të gjithë, në bi, he, o se mune, s'ka po. Si problem. Në regullë, sa të gjithë, po. Kushka lonë, në bi, he, ore, thëmë. He, o se me engë, he. He, o se mune, minë regullë. Ta shi, qeshë e vërteta, unë jam qik tifos. Po. Losë qika këto lotot, ato gjerat, që? Edhe shite shpi? Edhe ishte ndesha një ditë, ishte ndesha Real Madrid, Kordot, edhe vura për Kordot në dysh. E shita 20 milion, sa se jam qik tifos e shatim Kordota e do të duruaja. Po mirë të shesë shpi? Se një atat Kordot i shokur besë të viti, është djali qimi të surmuz bëngolla, e që mëra besë të viti, si zberja si mundi me realin, janë ditë situatë një. Po jo, falë, falë, a ka unë si ka shi shpi mojti, o tezëm, ka shi shpi? Ti, hajde njerë këtu, ullu njerë këtu, ullu njerë këtu, o Albano, hajde. Më më fajë Albano, më më fajë ne bi. Ne bi, hajde, hajde. Prit, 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 më fajë ne bi dhe prit. Ne bi, hajde. He.
Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Tani. O Juli. Po. Se ju jeni të ri edhe nuk i kuptoni këto gjëra. Po. Tani çfarë shtëpi e keni shitur? Shtëpinë time më ka shitur ai. Po ku e gjetë shtëpinë ti? Po shtëpinë më la mami me. Po kë shtëpi ke shitur? Po shtëpinë më që isha unë atje. Shtëpinë te rrugë. Shtëpinë që isha unë te rruga Durrësit, shtëpinë mamit tim. Shtëpinë përpara më? Po. Kë shtëpi ke shitur ti më? Po jo se kam shitur, ka shitur ai moj. Po më fal, më thuaj më unë bim, thuaj më unë bim. Shtëpia tënde ti. Shtëpia që ishte mami. Shtëpis time i thua shtëpia tënde ti, po ajo shtëpia jon më. Si shtëpia jote, po nga ai dole ti shtëpia jote ti më. Po na i ka lënë babai më mua e motrës e babait. Unë kam shitur shtëpin ty, po shtëpia jo më, po shtëpia mamit tim më çfarë? Po si që e mami tënd më shtimi edhe babait të këtij. Po jo më le të ta zgjidhim te puna ti, si çka kjo? Po pse më këtë ke? Dgjoj, si jam dyrsira, sa më sa më jam i top tifos. Dgjoj. Dgjoj. Dila ty, dila ty, dila ty, dila ty. Dila ty lutem shumë, dila ty. Dgjoj. Seriozisht e ke? Seriozisht e ke shitur atë shtëpi? Qetësi. E ka shitur kjo është shtëpia jona ajo më. Po si që nga shpia të dhe më vjallë? Ke dokumentat i që ke shpi? Po si s'kam dokumenta? Po unë erra për kafe, se erra për dokumenta, që shkjo? E po më falë, pse vje kjo pa dokumenta tu? Ju lutem shumë. Ju lutem shumë. Ajde... Ju lutem shumë. More, o Albano. Zonja e ke... Pse vje kjo pa dokumenta? Pse vje? Të vje kjo pa... Ore, o zotri. Po hajtë... Juli, juli... Dëgjo. Ha, dëgjo. Mos kishte shkuar si në fund, duam të prema. Dëgjo. Jo, zonja jeni. Zonja jeni. Nuk jam Albano. Vërtet e ke bër këtë, ne bi, në qoftë se e ke bër vërtet këtë. Jam ne bi, nuk jam Albano. Në qoftë se e ke bër vërtet këtë, atëherë gjërat do të zgjidhen ndryshe. Si do zgjidhen? Në gjyq. Dalë ka zgjidhun tash. Në gjyq, djalë, në gjyq, do shkojmë në gjyq. Ai të bindet që s'është në nënëstia, ti që të bindesh që s'është tëndja, apo është e babait tënd dhe timja. Ore, ora të vajzë, se unë vërtet jam si këti fonë. Jeni, bëj atë që bëj klientët e tu, kur janë televizion. Mori ti zotri e shpia ima jo. Po si do ta marrë shti njëra të shpi? A keni dokumenta për jo? Mori shpia ima jo. Gjo matë. Juli. Kur shtë të shpia kokë, mori që e vabë, kur shtë të shpia kokë. Tasarë, tize, tasarë, dila tjerë. E sjarërëm, ju ndërmjetësoj unë. Unë kam dokumenta ma. Kam skedinin rralë, kur do të rëndishë. Kam skedinin. Më falë, ti Albano. Ti, Nebi. Juli, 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 pa të lash në shpi, Juli. Do prap, ne bi. Kush ka qef? Më falë, ti ke një dokumentacion. Më falë, ke një dokumentacion. Po s'ka qartë ke dokumentacion, se dokumentat i ka mund. Po më falë, më zonë, s'ka dokumentat e rejnë, kuj gjetë dokumentat e rejnë. Qetësi, ti... Po si zonja Eni, po. Ke një dokumentacion, po si ku e ke? Po e kam në shpi, mërë. Si shpi? Po shpi në time, se dhja që ju keni për të veprime. Po fal... shpi s'ke një muti, se ta kam shqitur unë, s'ke gjerë. E kam shpi, thot. Po jo, ti mire pas ke bërë që e ke shqitur, po tani do shkojmë në gjyqin, të dy do shikoshti. Po kamor s'ke dinin, mos. E kamor Real Madrid Kordota 2. A e di ku bje Kordoca njëra po jo? Jo, se dhe... Përsa e shatë i njënjët Lazaratit, pa më gjithë lartë. Po si më të veshtë Real Madrid Kordoca dyshë më bërë? Po se jam tifos, ore, cemi, jam tifos! Se i shokur bëj sërvidje, bëj gjitha do... Vesha i curi qimit bëm 500 gola sërvidje. Po në fakt s'ka portier me sërvidje, a i bëm qurë bje kokë. Ta lajve në gola. Ta shti edhe njerë, që ta zgjidhim. Po, ky zotria ka shitur shpinë time. Shpinë time pretendon që e kitë. Jo, mos është tëndja jo, nuk është tëndja. Është timja e nënës tënde dhe babajt ati. Na i ka lënë babajon, mordial. Ku bëtë tëndja jo? Ja, ne të lamë ty atje, ramë dakor që të rini atje sa ko se ke arë nga rethi. Si ke për? Nga rethi ju në? Po, po. Po ju nga erdhët ju nga rrë nga... Po ne jemi këtu, mordial. Je, tjene nga rethi, o ka nga tre kënë që ja, që kemi Po e di në në tënde që i ke shqitur shpin. Unë nuk e kam shqitur unë, moj, e ka shqitur a i, moj, teze. Po mi motiv, ja dhe në në tënde që i ka shqitur a i. Pse s'më ke të reguar mua ti? Pse s'më ke thënë mua ti? Po se s'ke ardhur asë njerë. Jo, jo, lëre ato tashi. Ne kemi folur, nuk e di pse i keni fshehur. Tashi, o njerë jo tjetër do s'jeli parat këtu. Cila? Po, po, 20 milion e ke shqitur. Unë s'ka parat, sa më ti fos. 20 milion e ke shqitur. Po mirë, ma zgjidh pra ti. Ma zgjidh ti. Po do ta zgjidh se s'bën. Do shkojmë në gjyq. Do shkojmë në gjyq. Po super VIP dhe jepi zgjidhje këtij problemi. Do dokumentin që e ke shitur, edhe do shkojmë në gjyq. Mirë, presim të na zgjidhet vetë. Ai ai ai. Por, ta sarojmë për zonjën tana.
çfarë ka ndodhur këtu? Eni kërkon shtëpi. Juli kërkon shtëpinë e tezës dhe Albano do të kapi skedinën, por unë kam një zgjidhje. Shkoni tek byrektore Peta me Shkot. Dhe atje do takoni dhe Blerina Bombajnë që do jap një dietë dhe thoni hej, aj, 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 Arditi, haj. Fal. E, mos kujtoni se shkjo Arditi. Arditi shki po shveshi se 4 orës të juli. O, Gjagjerdit, kam një shok në burgë, do e nxjerrësh një cikë. Po, kam një shok këtë. Zonja dhe zotri, ky ishte apartamenti për sot. Eni Çobani e ftuar speciale. E Julit Albanos dhe kemi këngën. E aktorëve të tjerë, falenderojmë Enin. Bravo zonja Enin. Ku janë nga matrapas të tjerë? Hajde, se kemi nduar një këngë të bukur sot. Ja. Zonja Enin, do vi shkëndoshi këngën me ne. Po, patjetër. Hajde, të këndojmë Sebasku. Ure.